Fjalta menqëra, në ndiqni. Kujdesu kur të afrohesh pasurisë së shokut tënd, nga se është e mundshme t'i humbish të dytë. Kur të bësh zgjedhjen e shokut tënd të jetës, zgjidhe mirë dhe kujdesu shumë, nga se ai apo ajo është 90% e kënaqësisë dhe e lumturisë jetës tënde. Nëse diçka të duhet të marrësh me qira dyherë, blej atë, se të duhet për më shumë herë. Çmimi real i një gjësendit nuk është ajo që është shkruar në atë gjësend, por ajo se sa të vynë ti ky gjësend. Mos i atako fëmijët e tu apo shoqen tënde për para njerëzve të tjerë. Largohu vendeve të dyshimta, se e keqja para së gjithash ndodh aty. Mos i beso shumë memorisë tënde, po shëno të gjitha që i ke me lapsin tënd. Gjithçka që nuk të mbyt, të forcon. Nuk je më i mirë në qofse fiton në debat, më i mirë je në qofse i ik debatit. Pa marë parasysh sa e ke qëllimin e pastër, nuk i shpëton mendimeve të ligat të njerëzve. Bëhu i mirë sa të duash me të gjithë, një ditë prej ditëve do të ndahesh nga të gjithë. Veprat janë me rëndësi, nga se fjalët janë pjesët çdo njerit prej neve. Gjumi i tepërt dhe përtacia është maja e çdo dështimit. Mos i beso çdo fjalë të cilën e dëgjosh. Mos merr vendime përderisa je i hidhruar. Kujdesu ndaj autoritetit dhe nderit tënd, nga se një ditë prej ditëve ajo ta e zbardh fytyrën tënde. Ruaj kontaktin me Zotin tënd dhe namazin tënd, pa marr parasysh çka do të ndodhë në jetën tënde. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Thank you.